lutja e ditës së Arafatit. Pejgamberi, lavdrimi dhe paqja Allahut qofshin me të, ka thënë: lutja më e mirë është lutja e ditës së Arafatit, dhe lutja më e mirë që kam bërë unë dhe lajmtarët e mbijat para meje është: nuk ka të adhuruar me merit veç Allahut, të vetëm dhe të pashoq. I ti është pushteti dhe ati i takon lavdia, dhe ai për gjithçka është i plot pushtetshëm. Lutja që bëhet në Meshar el Haram. Pejgamberi, lavdrimi dhe paqja Allahut qofshin me të, i hipi devesë së tij të quhetur Kasua dhe vazhdoi të ecte derisa mbriti në Meshar el Haram, një kodër në Muzdelife. Kur mbriti atje, u drejtua nga kibla dhe filloi të bënte lutje tekbire, të thoshte La ilaha illallah, dhe t'i bënte lutjet e teuhidit. Ai vazhdoi në këtë gjendje derisa u përhap plotësisht drita e agimit, por ende pa lindur dielli, u largua për në Mina. Kur hedhim gurët tek xhemeratët, çdo gur e shoqërojmë me tekbir. Të bësh tekbir kur hedh secilin gur tek të tre xhemeratët. Masi hedh gurët tek secili prej xhemeratit të parë dhe të dytë, të ecësh pak përpara, të qëndrosh në këmbë, dhe të bësh lutje me duar të ngritura i drejtuar nga kibleja. Dërsa tek xhemerati i Akabes, i madhi, nuk qëndron për të bërë lutje pas hedhjes së gurëve, por largohesh.